Ja mislim da je ovo što Srbija treba to radi po pitanju Banjske, da se pravi slepa i gluva, a u isto vreme... Mendoj se kjo çfarë bën Serbia tani lidhur me çështjen e Banjskës është se po shtiret si e verbër dhe e shurdhër, ndërsa në të njëjtën kohë në mënyrë drastike dhe të egër trajton paraqitjet politike më të vogla e kanë fjalën për në Serbi. Ky është një indikator se pala serbe fatkeqësisht pra pushteti nuk ka zgjidhje për Kosovën që do ta implementojë në kontekst të përfundimit të gjithë situatës problematike dhe të njohjes së ndërsjellët. Përsëri do të kthehem te pikët politike. Fakti është se pushteti kosovar është kretësisht i vetëdijshëm lidhur me veprimin që ka bërë Milan Radojčić dhe është absolutisht e qartë se pushteti serb ka qenë i përfshirë në të gjithë këtë tregim. Është e habitshme se si Bashkimi Evropian bëhet i verbër dhe nuk kemi marrë përgjigje adekuate që natyrisht ka si pasojë se Aleksandar Vuçiç ka më shumë kurajo, më shumë fuqi dhe madje është aq i pafytyr që të mos përdor fjalor jo diplomatik, duke thënë çmendur që të mendoj për një skenar të njëjtë të mundshëm, vetëm ndoshta në një vend tjetër. Ishe snagje i ima çak toliki bezobrazluk, da ne kažem drugačije në diplomatske ludilo, da razmišlja o mogućem istom scenariju, možda samo na drugom mjestu.